إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد Allahu Azza wa Jalla falendrojm salavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojm. Të dashur vëllezër, të gjithë jemi dridh. Dhe ana mban botë është e shqetësuar nga dridhjet dhe tërmetet që ndodhen në Siri dhe Turqi. Por fatkeqësia është në atë se tërmetet që përndon ndodhen në Siri, ma pak përmenden sa ata që ndodhen në Turqi, për shkak të shumë rrethonave dhe të standardeve të dyfishta që fatkesisht i ka bota. Po Allah e përmirësoft gjendjen e na vetëdijsoft, dhe me këto dridhje na i dridhët edhe zemrat dhe i nxjerrt mejdan drejtësit anë mban botës. Amin ya Rabbel Alamin. Dhe nga këto dridhje, do t'i përcjellë tre mesazhe. Mesazhi i parë që ka të bëjë me neve. Me u abo gjithve me dije, vetë vetës, pastaj edhe juve, se kretë ymri jonë në këtë dunjo është një moment. I gjithë ymri jonë është një qast. Ajo është qasti daljes nga kjo dunjo. Sa do të dalim me iman, falëndërues ndaj Allahut që jemi musliman, apo do të dalim pa iman. Dhe kjo është çasti më i rëndësishëm, dhe për këtë mision dhe për këtë çast, na frymojmë gjithë këtë ymër që e kemi. E harxojmë rinin tonë, e harxojmë pasurinë tonë, e harxojmë kohën tonë, sakrifikojmë çdo sen që kemi tonën, vetëm e vetëm, me u tregu të fort këmbgulës në këtë qasë kër dalim nga kjo dunjo të dalim falëndërus. Karshi Allahot me fjallën La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, me shahadet. O in të uddu, ni'met Allahi la të hësoha. E si kur të ishit në dalë, krejtë bashkë ju, edhe me nismi numru mirësit Allahot, thotë Allahu Azogjel, nuk mundeni mi përfiku ato mirësi. Dhe ndaj kësaj mirësie du të me tregu na reflektim. Cili du të me qenë reflektimi jonë? Gjithë një me jetu si musliman. Gjithë një mu tregu falëndërues ndaj Allahut duke vundu ballin tonë në sejgjde. Dhe kjo është poenta e sejgjdes, që na këtë pjesë matë nalë tonën që i kemi, e përkullim dhe vëndojmë në tokë, që mi thonë Allah, ty të falenderojmë o Zotë, për krejtë të mirësi që na i kidhonë, e për mirësin më kryesore, alo ma shumë të falenderojmë që është imani. Eh me ditë që ka ka nërë komët e tonë. Eh me ditë njërzimi dhe me qenë pak ma larkë pamës, se që ka ka nërë këtë tokë, Allahi nuk do të shmiqu prej sejgjdes asë njerë. Kur nuk do të kishmi thonë, of, vetëm kur ta kujtojmë se jemi musliman, e që jetojmë si musliman, vallahi, në këtë tokë, jo shumë fell, shumë afer, ka lumejnë që rjedhin, ka vulkane që rjedhin, vallahi, me një qast, që ato lumejnë që shumë afer janë, 3-4-5 metre në tokë janë, që të afer, pak me dalë prej shtratit, krejt na me gjithi sabek në aftokomon për gjithë minuti kina me mbri. Qeni të bindur dhe falëndërën një Allahun që Allahu na ka dhonë gjithë të mirësi dhe gjithë të begati e të sa dridhe që ndodhin atje poshtë na nuk i ndjejmë. Fletëm prom rahat, u qumë mëngjes, elhamdulillah rahat dhe kemi johëm gjami, shqip një sarat jemi të ndet. A dini që ka ndodhë? Një dridhje me ndodhë, shtash. Një Allah e din që kina me bote dera të hikë. E na apet, apet se apet,
Nuk dim me kalu çdo çast në falënderim ndaj Allahut Azza wa Jall. Kjo ke për neve, vëllezër. Jetoj jetën tënde që çdo çast të jesh falëndërues ndaj Allahut Azza wa Jall, e të jesh mirënjohës ndaj mirësive dhe begative që Allahu t'i ka dhënë në përgjithësi, e në veçanti që t'a ka dhënë dinin dhe imanin. O Zot, na i ruaj këtë din dhe këtë iman. E dyta, o vëllezër, janë vëllezërit e tonë në Siri dhe në Turqi. Po i përmendim me qëllim Siri dhe Turqi, se fatkeqësisht bota i ka harua ata, po unë për botën e kuptoj. Ama ne muslimant nuk guxojmë mi harua ata spakun lutjet tona. Që mos tregohemi si njerës që ata i llogarisin si klasa e dytë e njerëzimit pse ka luftë atje. Edhe ata janë njerës. Edhe ata janë fëmijë. Edhe ata kanë gjak. Edhe ata kanë shpirt. Edhe ato duhet me në udhimt barabar me të sprovuarit që janë në Turqi. Pa asnjë farë dallimi. Këtë standard të dyfisht spakun mesin tonë, vëllezër, mos ta shohim. Spakun dua kur të lutemi, themi o Allah, ndihmova vëllezërve tonë në Siri dhe vëllezërve tonë në Turqi. Kretve letësava, bashkë. Amin e ja Rabben Alimin. Ajo që mi inspiron, mësë të te për mi, është të një e pengamberi dhe asëllem që te filloj trajtën e tymve që ka thonë Muhammedi dhe asëllem, është për të habit me mu'minin, ama me mu'minin. Kretë halë i ti është hajë. Veç hajrë shëftaj. E thot, kjo nuk ndodhë për pose me mu'minin. Veç të mu'minin është kjo punë. Thot, nëse i vjen një mirë prej Zotit, e falëndëron Allah. Thot, që? Edhe thot, kjo bot hajrë për atë. Se nëse të vjen një mirë, e zdin me falëndëru Allahun, kjo e mirë bot shërë të adish, nëse së tregosh falëndërus. Jo qdo e mirë, është në vetë vete e mirë. Të mirën e banë të mirë, kur na do të tregojemi falëndërus ndaj Allahut Azza wa Jall. Andaj thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shekër fe kane khajra lehu. Thotë, jerë dhe mira, e falëndërë Allahun dhe kjo e mirë u bo hajrë për atë. E thotë, nëse i vjen një sprov, sabër. Fe kane khajra lehu. E kur i vjen sprova, kjo banë sabër. Banë durim, në goditin e parë. E neve vlezrit e tonë, musliman, në këtë tërmet, na i dridhen zemrat me durimin e tyre në goditin e parë. Vallahi dhe këtë mund të aboje veç mu'mini. Na kemi pa edhe tërmet e tjera, kemi pa edhe njerës tjerë duke nëzirë prej rënojave. Ama këtë që kemi pa këto ditë, pasha një zotë me t'i forcu kopë në din dhe imanë, edhe mi majtë dërës botës, se qka do me thonë mu'mini. E nëzorën nga rënojat, vetëm babën. Krejtë familja 11 antarë për rahmet. Lafin e parë që e thotë ky besimtar. Gjithë ata janë mirë. Unë e me ta keqë. Gjithë ata janë mirë u rahatun, unë e me ta keqë. Qka është be vla ki laf? Kretë familjen me humbë, edhe me thonë, kretë ata janë mirë, unë e me ta keqë. Pse kjo e dinë, se ka thonë Muhammedi s.a.s. në hadithin që shënohet në Sahihun Imam Buhariut dhe Muslimit, se prej shahidave të umetit është edhe personi që ndronë njëtë në nërënoja. E na që i kemi arru në bulesën, ajo non e jona që janë bajti gjithë botës një dersë për mbulesën, për shamien, e cila pasi në zori fëmijët e saj, e strehume në nërënojat, kër i thanë, ka dalë e tha shamien. Zdalë, kokë shplut para burave të huj. Se haroj zotin e vetë, se haroj ajo non, ajo besimtare, besin që ja konë dhonë zotit të vetë, se do t'i praktikon urdhnat e Zotit si gjini femërore që e ka mbulesa. Nuk e haroj dhe nuk dolin nga ajo dhrim që Allah paraqit ke rrezik për jetën dhe sigurinë e saj,
që edhe fetarisht i lejot me dalë edhe pashami. Së është gjendje jashtëzakonshme, se Allahu Azza wa Jalla kur vjen në pyetje jeta e njeriut, lëshon pejnë në hakun e vetë dhe ja lejon besimtarët edhe pashami me dalë, që me shpëtu, ama jo, nuk dashti. Që çdo motrës tonë, çdo bijës tonë, ti themi, e pse ti mos më mbulu? Kur ajo mujti me riziku jetën e saj, për të arritë knatësinë e Zotit, që mos me leju askush të shef avretin e saj, pse ti motrë mos më mbulu? Çka të pengon në kushte normale mos më mbulu? Mrekulli e Zotit, subhanallah, a e pa të gjithë, yukhrijul hayye minal mayyit. La ilaha illallah. Hëna se kam kuptuar këtë ajet Kur'anor, në këtë tërmet e kam kuptuar. Ku thot Allahu Azza wa Jall se Allahu e nxjerr të gjallin nga i vdekuri. Hëna se tash e kam kuptuar mirë çka do të thonë kjo ajet Kur'anor dhe e mësova nga një non besimtare e cila i lindi dy binaçt e ndrë jetë. Ata ngarënojë dolën të gjallë e atë nxorën gjenazë. La ilaha illallah, vëllezër. A ishtë nuk nga dridhën zemrat, kur përmendet emri Allahu të zbëgjen. Ky tërmet, a ishtë nuk nga injali dhe nuk nga injori pluhurin nga zemra dhe mendja jo, që pak ma këthjel të mendojmë në raport me Allahu në zbëgjen dhe obligimit që i kemi, ka shqit madhit zot. Ajde le ta ndalin tërmetin. A ka fuqi që më në ndalin? A ka teknologji që më në ndarë? Nuk ka. Edhe kjo është, asë gjonë ka që fuqisë Allahut subhanu e talë, të madhët zatë. Dhe e fundit, na qka më në me bo? A du të me bo në dhe qka? Vallahi, a i qka pak iman në zemrën e ti, se lem pa bo dhe qka. Dikush dhe të më thotë, o hoqë, o hoqë, atje me 100 kilometra, 300 kilometra, 4 orë, nëse se ga bëjnë, është hapsire ku ka ndodhë tërmetit. Qka mujna me bonë na këto socialca? Shumë mujna me bonë na. Shumë mujna me bonë na. Dhe atë kina me dëshmu se anë mujna me bonë. E kom të regu rastin e bubrecit. Në kohën Ibrahimit alayhissalam, që transmetohet një transmetim. Në mesin e gjithë mahlukateve që këshin marë ujë për ta shim zjarmin që 40 ditë e patën dhes ushtria e mbretit për me kallë Ibrahimin alayhissalam, në mesin e qëtimve mahlukateve një bubrec i vogël e ka marë me vete një pik ujë edhe është njës kundrit zjarmit edhe i thojnë bubrecit. Ku shkon mërët i bubrecit? Gjithaj zjarë me mas, me katapull du të me gjujt Ibrahimin a.s. se se një afron edhe me gjujt në zanë, pilar du të me gjujt. Ku shkon mërët i bubrecit ma pik uj? Qa ki me boti me një pik uj, gjithaj zjarë me mas? Qa ki me boti me 10 dinar, gjithaj tërmet i madha tje? Dikush kështu thot. E bubrecit, e mu'mini, e thot një gjevap, krejtësisht ndryshe. Thot, unë e di se me këtë ujë s'ka me shimë zjarëmi. Shumë i vetëdishëm jam. Qim ka marë ujë me që unë jam shumë i menqëm. S'm kanë lënë mendë, shumë mirë e di që ka thamë. A mune me këtë pik ujë, du mi të regu Rabbul Aleminit, Zotit temë, se ka cala onë jam. Po du mi të regu Allahut Azza wa Jall, se unë jam ka ona vllaut tem pejgamberit Zotit Ibrahimit alayhissalam, se unë jam ka ona e vëllezërve të mi dhe të sprovuarve në Siri dhe Turqi. Ka kjo unë jam veç me çket pik ujë, me 10 dinar ka me tregu se unë jam ka ona e njerëzve që janë sprovu. Kaç. Dhe kjo pikë e ujit është shumë e madhe te Zoti. Pse e kallëzoi onën, ka thalla unë jam, a jam ka e mira, jam ka e keqja. Ka që vlezër? Dhe nasi i gjami i sot, kina me tregu ka cala onë jemi. Gjithë së bashku vlezër. Një pik uj, edhe ti që jemi social,
Edhe ti që i ki 10 dinar, me qatë 10 dinar ka të ka cala unja. O nuk është me rëndësi, sa kina me qunë. Shumë është me rëndësi, me tregu ka cila unë jemi. Ajë që s'ka unë, vallaj, unë e se dhja, ka problem me imanin e vetë. Ajë që dhe në qëto momente nuk ka unë, ajë ka problem edhe me imanin e vetë. Do të më thotë dikush pse nuk qëmë në tesha. Jo kina me qunë, dima, në pare kina me qunë. Se me kilometra shteperat kanë të pritë rënë me hinë ato vendet, s'mundet me hinë. A i vend krejt duhet mu që dikun tjetër. E deri sa të thinë ato shpijat e vetë, do të me paguit qiraj, do të me paguit në dzejnë, do të me paguit të shemë, kështu me rrath. Koha, moment, është me kalzu në pikën tonë, ka cala unë jemi. Hasrën e kini në dalë e gjamis, bëjrëm, a i që ka i ma, i ha i që ka pare, a i që ka i ma, dhe të kalzu e ka cala unë është. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi hamdan kamilin kama amar wa shkuruhu wa huwa alladhi wa'ada al-mazid liman shakara wa akhrijuu hubba ad-dunya min qulubikum fa innahu idha istawna asar wa alamu anna Allaha marakum bi amrin amimi fi kitabin aziz fa qala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة